إله إلا الله. الحمد لله رب العالمين. يا رب نحمدك ونشكرك ونستهديك ونستغفرك ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهدي الله فلا مضل له، ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده، وأشهد أن محمدا عبده وحبيبه ورسوله، صلوات الله وسلامه على سيدنا ونبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه والتابعيه أجمعين ومن اتبع هداهم بإحسان إلى يوم الدين. أيها المؤمنون، يقول الله سبحانه وتعالى وقوله الحق بعد: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. ولقد آتينا لقمان الحكمة أن اشكر لله ومن يشكر فإنما يشكر لنفسه ومن كفر فإن الله غني حميد. صدق الله العظيم. تداشر بلزر مسلما الله جل شانه وجل جلاله مكتايت كريم شؤردران الله أعلم بمراده. Ne jetojm disa minut në hijen e fjalëve të Allahut Dhul Xhelal dhe në kulmin e medresës së Rasulullahit alayhi salatu wa salam, duke i lutur Allahut fuqiplot, Allahut të gjithdijshëm dhe plot mëshirshëm, që ai me mëshirën e vet neve nga azabi i xhehenemit të na shpëton, xhennetul firdausin nasip të na bën. Amin. Vëllezër të dashur, jemi në hijen e surës Lokman, e posaçërisht në hijen e ajetit që përcolla para jush. Inkuadrohemi me disa fjalë të shkurta që të harxojmë ca minutë nga jeta jonë mjaft e shkurt, duke shpresuar në Allahun Dhul Xhelal që frymarrjet tona, të cilat i harxojmë në këtë vend dhe në këtë moment, Allahu me xhennetul firdaus të në i kompenson. Amin. Vëllezër të dashur, pra kjo sure ka marë emnin sure të Lukman, nga se në këtë sure përmendet një njeri i urt me emnin Lukman. Përmendet dy herë në këtë sure, sa që disa prej ulemave janë të mendimit se ki ka qenë pejgamber, ndërsa disa jënë të mendimit se ka qenë njeri zgjedhur i daritur nga Allahu Dhul Xhelal me dituri dhe urtësi dhe mirësi. Andaj, tre nga ata të cilët përmenden në Kur'an janë pra ihtilaf. Disa mendojnë se janë pejgamber, disa mendojnë se janë eulia, njërës të mirë. Ato pra janë Lukmani, Uzairi dhe Dhul Karnejni. Këta janë njërës të janë përmendur në Kur'an me punë madhështore. I katërti nuk përmendet me emën, për përmendet Abdus Salih, i cili quhet Hidri, Hëzri, shoku i Hazreti Musës, që ashtë një ndodhi e bukur që përmendet në surën El Kef, sure e cila preferohet të lexohet ditave xhumoje. Dhe ata të cilët Allahu i ka nderu dhe i ka gradu me lexim të Kur'anit, ta kenë parasysh dhe të mos harrojnë dhe të mos e lëshojnë dhe të mos e humbin shancën e leximit të kësaj sureje për çdo të xhumoje, për çdo ditë xhumoje. Në surën Kef ka spjegime dhe tregime kuranore që japin mësim të mrekullueshëm. Andaj pra, përveç pejgamberve
që Allahu i ka gradu me pejgamberlëk, ka njërës të cilët i ka gradu me urci dhe dituri të dobishme. Njoni prej tyre pra është Lokmani. Allahu Dhul Gjelal thot, وَلَكَدْ آتَيْنَا لُكْمَانَ الْحِكْمَةَ Ne i kemi dhënë Lukmanit urtësi, menquri, dituri. Nga se dituria, vëllezër të dashur, nëse nuk stoliset me urtësi, ajo dituri nuk ka shëdobishme. Prandaj, pejgamberi sallallahu aleyhi ve sellem, kur ajo është lutë Allahu Dhul Gjelal, pasi që Allahu e ka porosit dhe ka thonë, wa kur rabbi zidni ilma, thuaj zoti im mashto diturin. Allahu Dhul Gjelal pejgamberit i ka dhonë pejgamberlëk, i ka dhonë Kur'an, i ka dhonë akhlak të lartë dhe i ka dhonë dekret dhe ka thonë, wa inneke la ala khulukin adhim. Pra në aspektin e moralit, pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka qenë i kompletuar. Prandaj Allahu Dhul Gjelal i ka thonë, kur rabbi zidni ilma, thuaj zoti im mashtot diturin, se dituria nuk ka fund. Andaj, pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka thonë, Allahu merzukni ilme nafian, o zot më jep dituri të dobishme, nga se ka dituri të damshme, ka dituri që në vend se të ban dobi, ban dam, ban zullum. Kjo dituri, kjo teknologji, kjo arritje këtij shekulli është dituri, por është pa urtësi. Është dituri e damshme. Harxhojnë potencialin e tyre të diturisë dhe të trunit që Allahu ju ka falë, ata harxhojnë në dam të njerëzisë. Pra dituri e padobishme, dituri e damshme. Andaj dituria është dituri el ilm, kurse el hikme është urtësia e cila stolis diturin. Andaj Allahu Dhul Gjelal në Kur'an thot, ju'til hikme të menjesha. Allahu jep urtësi, pra dituri, menquri, ati që don. E kush është ai që don Allahu të jep? Ai cili kërkon prej Allahu dituri. Ju'til hikmete men jesha, i jep urtësi ati që don. Dhe vëllezër të dashur, për të arrit diçka duhet të përputhen, duhet të bashkohen paralel di dëshira, dëshira Allahut dhe e njeriut. Nga se Allahu Dhul Gjelal don diçka të bëhet, por nëse unë nuk du, nuk bëhet, ma kalon mund, kalon të lirë. Allahu Dhul Gjelal don unë të qohem në mëngjes të fali sabahën. Ai don, po që se unë nuk duhe, nuk qohem, subhanallah. Disa gjëra unë i dua, po nuk don Allahu, edhe ajo nuk bëhet. Pra duhet të jetë dëshira e Allahut dhe e itja dhe imja të bëhen bashk dhe t'i lutemi Allahu Dhul Gjelal që Allahu të ta jetë të ta dhuron atë që ti donë. Ju atil hikme të menjesha, Allahu i dhuron urtësi, pra stoli të dituris ati që don. Wa men ju atil hikme të, e ati që i jepe dituri urtësi nga Allahu Dhul Gjelal, fe kad uti e khajran këthira, ati i është dhon, ati i është dhuru një hajri maf, i është dhon shumë mirësi. Allahu na dhash dituri të dobishme dhe urtësi të dobishme. Andaj vëllezër të dashur, Allahu Dhul Gjelal thot, Lukmanit i kam dhënë urtësi, i kam dhënë menquri, prandaj e kam porosit të falenderon Allahun. Pra falendero Allahun, vëllezër të dashur. Për gjithë të mira që na ka dhënë, sa jemi falenderus, prandaj Allahu Dhul Gjelal thot, wa kalilum min ibadiyya shakur. Pak jon nga robët e mi që falenderojnë. Pak jon që falenderojnë Allahun Dhul Gjelal. Falenderimi Allahut është të bëhet me gjuhë të thuash elhamdulillah. Falenderit o Allah që ma ke dhonë këtë mundësi dhe atë mundësi ta shfrytëzoj në hajër.
pra anishkur lillah, pra falendero Allahun. Falendero Allahun që të ka dhon ment, që të ka dhon fuqi, që të ka dhon shëndet, që të ka dhon sy, e të ka dhon gjithto begati, e sot ti gjindesh rahat e mirë, nuk je as në burg, as në spital, elhamdulillah. Vëzër të dashur, ka njërës janë të shëndosh, për janë të pranguar, ka njërës janë të lirë, për janë të shtrim në krevet të spitalit, ose në jatakin e sëmundjes. E ti që i shëndosh, e ti që Zotit ti ka dhënë gjithët mira, nuk ja vlen të ndalemi duke thonë falemderit o Zot, elhamdulillah. Wallahi vëllezër të dashur, po të rrim në sejdë pa ndërprerje dhe të themi ashukrulillah, ashukrulillah, falënderimi takon Allahut, elhamdulillah, hamdi takon Allahut. Të rrim në sejdë me orë të tëra, një përqindje të vogël i kemi afru pra shikrin Allahut Dhul Gjelal në krahasim me atë që ai meriton. Pra ndaj thot e një shkur lillah, falendera Allahum, falendera Allahum, wa men jeshkur, fa inna ma jeshkuru li nefsi. Aj që falenderon Allahun, e ka bo për vete. Nëse ti e falenderon Allahun, ke dobi ti për vete nga falenderimi. Magje që ti kur thua elhamdulillah, ke shpërblim për këta, dhe kjo elhamdulillah don një elhamdulillah pastaj se Allahu ta ka mundsu të thush elhamdulillah. Andaj vëllezër të dashur, Allahu Dhul Gjelal nuk ka dobi për falënderimin tim, ai nuk ka dobi nga hamdi im, ai nuk ka dobi nga namazi, agjerimi, sadakaja, hajrati, zeqati, punë të mira të mijat, fare dobi e nuk ka. Po kush ka dobi? Ai që ban. Wa men yashkur fa inna ma yashkuru li nafsi. Ai që falenderon Allahun, atë e ka bë për vete se Allahu ja shton mandej të mirat. La in shakartum la azidannakum. Nëse ju e falenderoni Allahun, Allahu do t'ja ushtoj thot. Un do t'ja ushtoj. A don të të shtohen të mirat? Na këtë kemi qeftë të na jep o Zot zidni mirësi. Më shto diturin, më shto hamdin dhe falenderimin, më mund sot të të falenderoj o Zot, edhe pse nuk mund të falenderojmë ne aq sa ai meriton. Por kur ne falenderojmë Allahun, Allahu na i shton të mirat. Wa men kafara, po ai mohusi, ai që se falenderon Allahun, ai që të mirat që ja sjell Allahu i din si pasoj të aftësis vetë, është mashtru, kujton se pasurin që e ka fitu e ka nga aftësia e ti, a i ka gabu, ashtu ka mendu Karuni, ka thonë inne ma utituhu ala ilmin indi, e kam fitu këtë se unë jam i aftë, e kam fitu nga zotësia ime, jam biznismen i sukseshëm, jam zanatli sukseshëm, e jam në fund sa është kërkush, as një send, nëse Allahu nuk donë. Andaj Karuni kur tha e kam fitu me aftësit e mija, Allahu Dhul Gjelal thot, fe hasefna bihi ve bidarihi l'ard, na e batisëm e shafitëm ata, me gjithë pasunin që aju lavdrofte me ta, e shafitëm në tokë. Shkoj. E Sulejmani alehi selam, qka tha, që dalimi ishte shumë i madh në mes të dhuntis që i kishtë dhonë Allahu Dhul Gjelal Hazreti Sulejmanit dhe asaj që i kishtë dhonë Karunit. Karunit i kishtë dhonë pasuri materiale që shumë pak vlerë ka në krahasim me pasurin morale, me pasurin fetare. Sulejmani a.s. i kupton të shpendët, i kupton të gjinët, e din të gjuhën e insekteve. Dhe kur tha malingona, bubreci, kur ju tha të tjerve, hini në folen e juaj, se ju shkel Sulejmani me ushtrin e ti, fa dahike. Sulejmani a.s. u gëzu që e kuptoj ata, edhe tha, o Zot, këtë mirësi që ma ke dhonë, ma ke dhonë të mos provosh,
ata di shikirin apo bohem budall, apo i kaloj kufin në budallaki, si që i kaloj karuni. E Allahu Dhul Gjalal ja ka shtu të mirët, sa i ka qenë mirë njohës. Wa men kafara, ai që i mohon të mirët e Allahut, ai që haron të falenderoj Allahun, ai që zgjohet në mëngjes, i shëndosh mirë, rahat, edhe haron të thot elhamdulillahi ledhi ahjani, bade en emateni. Falenderoj Allahun, i bëj hamd Allahut, i cili më ka rinjall pasi më kish vdek. Gjumi është gjithë vdekje. Ka njerës që kanë ra në gjumë edhe si janë ngritë mo. Prandaj, kur të bim të flejmë, të përmendim Allahun se mund të mos ngrihemi, mund të mbetemi në gjumë të vdekur, andaj kur të zgjohemi, të falenderojmë Allahun. Për çdo mirësi që na ka dhënë, që s'kan fund mirësi të Allahut Dhul Gjelal. E ai që i mohon të mirat e Allahut, ai i mohon për vetë vetën, pra kundra vetë vetës. Wa men kafara, fa inna Allahe ganiyun hamid. Allahu Dhul Gjelal nuk e komenton atë që i mohon. Ai që ban shqyqir, thot fa inna ma jeshkuru li nefsi. Ai që falenderon Allahun, thot e ka falenderu vetë vetën. Për vete e ka falenderimin. Wa men kafara, e ai që ban kufrani ni'me, i mohon mirësi, dhuntit, që ja ka dhuru Allahu Dhul Gjelal, nuk meret me ton, thot, fa inna Allahe ganijun hamid, Allahu është i pasuri absolut, dhe atë e falenderojnë gjithë krijesat, atë e falenderojnë gjithë gjallesat, atë e falenderojnë qiejtë dhe toka, dielli dhe hëna, yjet dhe kodrat, drunjt dhe bimët, shpenzët dhe insektet, edhe peshku në thellësinë e detit e falenderon Allahun Dhul Gjelal, edhe bubreci në mbrendsinë e tokës e falenderon Allahun Dhul Gjelal. Puna e madhe pse unë nuk tham elhamdulillah, puna e madhe pse ne nuk e falenderojmë Allahun. Inna Allahe ganijun hamid, Allahu është i pasuri dhe ai nuk ka nevoj për falenderimin e askujt, por na kemi nevoj të falenderojmë Allahun, se kemi nevoj që Allahu të na shton mirësit, të na shton bereqetin, të na jep shëndetin, të na jep rahati në familje. Andaj pejgamberi sallallahu alaihi wasallam thot, tri gjëra kush i ka ngrihet në mëngjes dhe i posedon tri gjëra, në qadin shiqirin Allahut, se ajo është i pasur. E para ja Rasulallah, shëndeti në trupin e ti, i e ngritë shëndosh e mirë, subhanallah. Vlerën e shëndetit nuk e dini shëndoshi, vlerën e shëndetit e dini së muri. I shëndoshi kanë 100 lakmi, 100 shpresa, me qindra, me mi, dëshira, i shëndoshi. I së muri e ka vetëm një, e cila është ajo? Ah, si kur të shërohem, ah, si kur të shëndoshem. Një, shëndeti. E dyta, rahatia në familje. Rahatia, qetësia në familje. Nuk ke frikë se dikush vjen ta trokit derën, kërkon hak prej teje, kërkon borç prej teje, i rahat në familje. Nuk i ke bo zullum askuj, sa mendon të keqen askujt, të ka dhënë Zoti rahati familjare, elhamdulillah. Dhe e treta, ka thonë furnizimi i asaj dite, që këtu pak e kemë problem që tu. A shumë delikatë është kjo. Furnizimi i asaj dite. Por sotë vlajdashur, a ki me ngronë me pi? A ki e vladin me ushqi? A i ki e vladin të vesh mbathur sot? Po sot, po nesër, mas nesër. Po ajo nesër dhe jese sot, si kur sot. Allahu do t'a jep riskun nëse ti punonë. Tha sallallahu alaihi wasallam, in tawakkaltum ala Allahi haqqa tawakkulihi, nëse i mbështeteni Allahut ashtu si duhet, yerzukukum kama yerzuku at-tayr, u bjen riskun juve sikur ja u bjen shpendve. Shpendët zgjohen në mëngjes herët, shpendët fluturojnë në mëngjes herët, dalen nga foleja, kërkojnë riskun dhe së shpejti kthehen të ngopura. Ku e mbushën? Ku e mbushën ata?
ushqimin ku e murën, a ka dhonë Zoti riskën, por janë ngritë në mëngjes herët. Andaj, ku shika këto tri mirësi, le që adin shqiqirin Allahut, shëndeti, rahatia familjare dhe furnizimi asaj dite, nesër inshallah, bi idhnillah, nëse je i shëndosh dhe je rahat në familje, do qosh në mëngjes dhe do kërkosh riskun prej halalit, dhe Allahu do ta jep riskun se ta ka garantu. Andaj, pra vëllezër të dashur, falënderimi ndaj Allahut është obligim. Allahu Dhul Gjelal i jep urtësi ati që donë dhe ati që kërkon. Andaj Lukmanit i ka dhonë urtësi, i ka dhonë menquri. Aq ka qeni zgjuar, disa komentatorë të Kur'anit thojnë ka qenë bari, ka ruajtur delet, por jo delet e veta, po i ka ruajtur delet e dikuj tjetër me pagesë. E zotria i ti një dit i ka thonë, ta therish një dele dhe të më bish dy pjesët më të këndshme të mishit të deles. Edhe Lukmani e therë delen, e merë gjuhën e deles, edhe zemrën e deles, i pjek, i pregadit dhe ja paraqet. Urnos zotri. Kur i pa, çka me pa? Aje porosit i tha matë pjesën matë mirë të mishit. Kia ka pru gjuhën edhe zemrën. Tha, a që këtojnë matë mira nga delja? Tha, po që këtojnë matë mira. Heshti, e kriti, hongër. Mbas një kohë, tha, ta therisht një dele dhe të më bish dy pjesë të mishit që nuk janë të këndshme. Pjesë të mishit që nuk janë të lakmushme. Ja solli Lukmani përsëri gjuhën dhe zemrën. Tha, kur ti kërkova pjesët më të këndshme, mi prune që ta. E tash të kërkova ato që nuk janë të këndshme, prap mi ke pru këta. Tha, po zotri, këto dy pjesët janë më të këndshme, por këto dy pjesë janë më të dëmshme. Mënyra alegorike, gjuha dhe zemra. Cilat janë më të dobishme për ty edhe për mu? Gjuha. Ta ruajmë gjuhën nga e keqja, ta shfrytëzojmë gjuhën në dhikr, në fjalë të mira, ta ruajmë zemrën nga dashja e keqe, nga urrëtia, nga xhelozia, nga egoizmi, ta mbajmë zemrën të pastër, nga se zemra dhe gjuha janë ata që luajnë rolin në trupin e njerëzit. Prandaj ai ja pruni dy herë të njëjtat pjesë, që t'i jep një mësim atij zotëriut se këto janë më të dobishme dhe këto mund të jenë më të dëmshme. Pra gjuha dhe zemra, o do të jenë më të dobishme tona që do t'ja shofim hajrin, o do të jenë më të dëmshme tona që do t'ja shofim sherrin. Subhanallah. Këto janë mësime, vëllezër të dashur. Prandaj Allahu Dhul Gjelal thot, i kemi dhon urtësi dhe i kemi dhon dituri të dobishme. Prandaj disa ulema e kanë quajtur Lukman Hakimi. Hakim do me thonë i dishëm, i urt, i arritur nga Allahu Dhul Gjelal që ja ka dhonë diturin që ja ka dhuru. Andaj Allahu Dhul Gjelal thët, ju t'il hikme të men jesha, i e përci ati që donë, si që i pat dhonë Hidrit, ne i themi Hëzrit. Hëzrit nuk përmendet në Kur'an me këtë emër, po përmendet Abdun Salih, një robi mirë, që ka patur nevojë Hazreti Musa të mëson prej ti. Andaj në donë të adish këtë rast, se si ka ndodhë në mes Hazreti Musa si pejgamber, edhe ati robit të mirë, Hidrit, lexoj surën Kef në këtë pjesë, po jo vetëm ta lexojsh arabisht, nëse si kupton arabishten, atër lexoj në koment, edhe keme po çudira, se çka i ka dhonë Allahu Dhul Gjelal nga dituria e ti, këti njeri, dhe ka thonë, abden min ibadina, një rob, atejna ho hukmen, wa allemna min ledunna ilma, ati i kam dhonë urtësi, dhe i kam dhonë dituri nga ona ime. Allahu Dhul Gjelal atë që e donë, i dhuron dituri. Andaj vëllai dashur, dituria nuk vjen ashtu duke ndetur, por merë lexo dhe lutja Allahu diturin të tashton. Lexo, ikra, ikra, lexo, hulumto, lexo atë që është e dobishme. Mos u merë me gjërat të kota, mos hinë në faqe, në websajte të fliqura, vetëm përhumbja në kohës,
sa ajo është katastrofë. Pra lexo libër, lexo dituri, lexo shkencë dhe thuaj bashkangjitja leximit lutjen ndaj Allahut Dhul Xhelal, Rabbi zidni ilma, o Zoti im, mashto diturin. Allahumma rzukni ilmen nafian, o Zot, më dhuro dituri të dobishme, se njerëzia ka nevojë për dituri të dobishme, se dituri të rrezikshme është mbushur si përfaqja e tokës. A shifni çka po ndodh në rruzullën tokësor, çfarë zullumi njerëzor ndaj njerëzive, zullum njerëzor ndaj njerëzive, nga dituria e gabuar, nga dituria pa iman, nga dituria pa moral, nga dituria pa frikë të Allahut. Andaj falendero Allahun dhe kemi një obligim, se tha pejgamberi sallallahu aleyhi wasallam, men lem yeshkuri nase, lem yeshkuri Allah. Ai që nuk din të falenderoj njerëzit, nuk din të falenderon as Allahun. Falendero prindet, fillo të prindet, mos harro. Falendero prindet, përqafo prindet, luti prindet të luten për ty, se lutja e prindërve pranohet, nuk refuzohet nga Allahu Dhul Xhelal. Së pari duhet të jemi falendërues ndaj prindërve, të jemi falendërues ndaj atyre që bëjnë mirë, të jemi falendërues ndaj atyre që na dhuron fjalë të mira, të jemi falendërues ndaj atij që ta dhuron një gotë ujë, ta falenderosh. Pra, men lem yeshkurin nas, lem yeshkurin la. Ai që nuk din të falenderon njerëzit që bëjnë mirë, njerëzit që dhurojnë shpirt mirësi ndaj njerëzive, ata se falenderojnë as Allahun. E lusim Allahun Dhul Xhelal të na jep urtësi, të na jep dituri, të na mundëson të falenderojmë Allahun, të na mundëson të falenderojmë ata që bëjnë mirë, dhe Allahu të na shton të mirat e veta, dhe Allahu të na shiqon me rahmetin e ti, të na mëshiron neve dhe mbar muslimant. Lusim Allahun Dhul Xhelal rinin ton në islam të udhëzon, pleqve ton të jep jetë të lumtur dhe shëndet të plot, të varfurit ton Allahu të pasuron, të sëmurit ton, të shëron, të burgosirit ton, të pafajshëm, të liron, mbar muslimonve në ruzullin toksor, Allahu që ndihmon, zulumqarët me zvetet i angazhon, neve dhe familje tona dhe mbar muslimant, Allahu nga azap i gjehnemi të nëmbron, në gjennetul firdaus të në bashkon. Ala ina ahsen el kelami wa eblegan nidham, kelamullahil melikil ka diril azizil allam, kema kal Allahu të baraka vë të ala fil kelam, وإذا قرئ القرآن فاستمعوا له وأنصتوا لعلكم ترحمون أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والله يدعو إلى دار السلام ويهدي من يشاء إلى صراط مستقيم